Holly Arteve është ndërruar në një skenë operistike, në të student e pedagog i japin jetë aktit të parë të Mrikës. Opera e parë shqiptare, që kompozoi Prenk Jakova, risjell vlerat e identitetit në 60 vjetorin e Fakultetit të Muzikës. Dynet radha si në këtë fundjavë, regjia Rozi Kostanit solli atmosferën e viteve 50 në Mirdit, martesa në Djep me Gjetën, shkon kundër dashurisë së Mrikës me Dodën, në hapsirën e improvizuar, kostumet, elementët e etnografisë e bëjnë më të lehtë rrugëtimin në kohë, ndërsa zërat e studentëve të kantos i japin magjinë. E interpretuar para viteve 90 nga emra si Clotilde Shantoja, Marie Kraja e Nina Mula, emocionet e skenave të dashurisë që përplasen me traditën e intrigat i sollën nën petkat e Mrikës, Anita Kerhani dhe Anjeza Marku. Andi Strefi e Matias Zheli ishin në rolin e Dodës, duke dëshmuar bashkë me studentët e tjerë të kantos, rëndësinë të interpretuarit veprat shqiptare nga brezat e rinj. Kjo qasje e re me të parën vepër operistike erdhi në dirigjimin e Suzana Turkut, ndërsa Elvis Peçi ishte në rolin e koncert maestros.